që asnjë gjë që ka ndodhur më parë, qoftë në rastin pozitiv apo në rastin kur nuk ka rezultuar pozitive, duhet të shërbej si një moment për të mos reflektuar. Presidenti ka pozicionin e tij kushtetues, mbi këtë pozicion kushtetues që e shpjegova duhet të rrasi tryezën e partive politike. Unë besoj që, do të thënë, marrëveshja nuk mund të jetë marrëveshje Bashkë Rama, por duhet të jetë marrëveshje politike shqiptare. Dhe nuk duhet të jetë marrëveshje thjesht për zgjedhje tani, por duhet të jetë marrëveshje institucionale e cila të hap rrugë për një zhvillim qëndrueshëm bazuar mbi kushtetutë dhe mbi perspektivën tonë evropiane. Çdo marrëdhënie tjetër mendoj që do të ishte vetëm preferenciale për interesat vogla dhe jo interes gjithë shoqërisë. Ne kemi folur të gjithë bashkët pesë, po i kërkojmë presidentit të Republikës që të rastryezë. Ftesat i bën presidenti i Republikës. Mënyrën e organizimit të kësaj tryezje ka presidenti i Republikës. Unë nuk mendoj që ne përcaktojmë kush është kryetari i Partisë Socialiste. Ne kemi qëndrim raport me kryeministrin. Nuk besoj që kurzojmë se kush është kryetari i Partisë Demokratike, i Partisë Republikane apo Partisë Agrare. Përfaqësuesit e forcave politike, pozitë dhe opozitë duhet ulen së bashku për gjetur një zgjidhje. Ky është pozicioni që ne kemi. Dhe besoj, ky është dhe qëndrim i të gjithë njerëzve të arsyeshëm, përfshi zotin Basha apo përfaqësues të tjerë edhe brenda majorancës. Peshën e mëkateve brenda një subjekti politik e gjykon subjekti politik. Peshën e mëkateve në raport me kryeministin gjykon dhe opozita dhe opinioni publik. Dhe mëkati i tij si kryeministi është i ditur. Nëse Partia Socialiste vazhdon me këtë lloj mëkati, me këtë lloj drejtimi politik, është çështje e tyre. Ne nuk përcaktojmë, as Rama nuk përcakton, është Basha kryetari i PD-s apo jo, as Basha nuk përcakton që Rama është kryetari i Partisë Socialiste apo jo. Ne po flasim do ulen partitë politike. Unë nuk besoj që ju kërkoni që presidenti i Republikës të organizojë një tryezë dhe të thotë që ti do vish e ti s'do vish. Do ftoj partitë politike, të pozitës dhe të opozitës, me përfaqësinë që duan. Kryetar, nivele tjera, kjo është çështje e përfaqësimit politik. Ne nuk përjashtojmë dialogun, këtë kërkojmë dialog. Dhe politika është komunikim, është dialog, në fund fundit. Për gjetur një zgjidhje, sidomos në një moment krize si ky.